Partizani nuk arriti të shpallet kampion në këtë sezon të Superligës, por drejtuesit mund t'i gëzohen shpërthimit të dy futbolistëve, Jurgen Bardhi dhe Realdo Filit. Nëse Firaku është blerë në merkatën e janarit, Bardhi është produkt i Akademisë Kuqe. Në anketën e organizuar nga Shoqata Sportin Abashkon, Bardhi u shpall fituesi i çmimit të tretë, ndërsa Fili fituesi i çmimit të dytë. Firaku, që për të dytin vit me radhë është vërsuar si një ndër talentet e sezonit, shprehet i lumtur për këtë trofe, por e pranon se ky çmim do t'i shijonte më shumë nëse do të ishin shpallur kampion. Jam shumë i lumtur për këtë çmim, është diçka e mirë për mua. Dije mirë, e kam fituar edhe 10, por në vendin e tretë. Ishte një shtysh shumë e madhe për mua që të vazhdoj të shkoj përpara, të shikoj përpara, sepse mund të jetë akoma më mirë. Jam i lumtur për çmimin, do doja që ekipi të kishte fituar më shumë, sigurisht realizonte objektivin, titullin kampion. Nuk bëm të pamundurën, edhe unë dhash maksimumin. Partizani ka siguruar pjesëmarrjen në Europa League dhe Fili me zor po pret debutimin në arenën ndërkombëtare. Jam shumë i lumtur, domethënë, që do luaj në Europa League edhe mezi po pres që të filloj përgatitjet. Premton shumë gola këtë sezon? Premtoj performanca shumë të mira. Në këtë sezon, Jurgen Bardhi nuk ka patur shumë minuta në dispozicion, megjithatë çdo herë kur i është dhënë mundësia ka treguar më të mirën. Performanca e mirë me Partizanin dhe Kombëtare në U21 bëri që të jetë fituesi i çmimit të tretë anketës talenti i sezonit. Është nder për mua sikur. Shpresoj se vitin tjetër të jap më të mirën dhe më shumë minuta dhe të synoj edhe atë çmimin e parë si talenti më i mirë. Kur tani nuk të fut, është diçka që të thotë se ke diçka mangë dhe unë duhet ta rikuperoj atë. Dhe tregoj tani që ja vlejo të jem për ekipin e parë dhe të synoj titullin kampion. Pa kohë më parë, emri Bardhit është lakuar për një transferim të mundshëm jashtë vendit. Me sfushurin e kënaq, kjo gjë por thekson se ai që vendos është presidenti i Partizanit Gazdemi. Nuk merren fare me këto, merren vetëm Gazdemi, presidenti. Qose është diçka, është diçka që më kënaq shumë, që interesohen ekipin nga jashtë. Po çfarë, shpresojmë.